de vânghele să vină. Nu se știu ce fac, iubit. Măsor, ai o piesă în deas, măsor? Cam sunt... Eu, eu. 1, 2, 3, ia-i în trec fiera lui Gheaș. Că vânde, vânde. Vânde, vânde. Că fute și sub șiftoși o piesă în tine. Nu că și o piesă în tine. E atâi să știi că ai un lei. Atâi ești mândru. Опрени сигнал, опрени сигнал, ты как камера. И что-то, это форсона, где это тебе, сюда мусор занозы. Это кронка. Чудим, как ты можешь, и шум, ну, ой. Пак, пак, а вед, минута, что ли? Bëlla është në dimë, në janarë, në shumë e pjue e zhjithë në zhdo fundjavë, të dini apo jo? Ja, ne kemë përsi të radit, tani zhdo fundjavë, arrektohemi në kutimë, saj vën lajmi. Edhe, naturisht, tani dhe koha janë qikë e fëtotë, faktisht, jashtë për bërna janë qikë. Ule, vërtet fëtota, po ambjente është shumë shpejt. Neve, por tërë qere ko 20 minuta, më shumë nuk rrimë në ujë. Këta shokët e mitë që është rrimë të evrë, po që momë me afton kajsa. Më shumë bëjmë qikë notë, më këmë së ne që kemë mësua vazhdimisht, e kemë mërë si program notin, edhe bëjmë përthoj se në gjdo fundjavë që jemi pushim, që shumë djelave, shumë aktohemi. E zakonshme, mos të ndalon një asë njërë të lagjën, edhe në dimë? Ma të ta që ne kemi përsi tradicu, po që edhe në dimë lajmi, fatis. Në gjdo periude, ne vim në lasë, kemë nërprerë plajgjën, lërë e ndetë, në të themi. Pa më shumë se koha nuk është shumë e përstashme, po që ambjeni është i këndshme, fatis. Fatimi që jemi në vlora dhe klima jo në vlora shenë ngrotë, kësu që dhe sa më përshtypje kjo fëtoti kjo është tani. Jo, jo, edhe kur është këshu, bile, kur është sot jashtë, ne na duket më ngrohtë ujë brënda. Këshu që, dhe tani që po dalim, ja, ku është e këndshme fatikisht që e më ngrohtë. Me qa po shojeni një grupi mirë që vini për të gjithë në jashtë? Po, pak lonjat jemi do të themi këshu, se lanë pjesë të ndryshme, jo këtu. Lanë edhe ande nga plazhi vjetër dhe këtu të në skel, edhe këte nga radhima, lanë shumë njerës. Po këtu e kam për të radit nga vinë shumë nga fjeri. Ka fjerakët nga më përsi të shpilë, su që lajnë shpesë, vinë lajnë, dinajnë.